jam sot para shamsit 90% lirët pavarur. Ne sa të vazhdojnë dhe do të vazhdojnë e Kosovës, nëse gjithë ne do të kuptojmë vërtet. Ushqim kë, ushqim kë, ushqim kë, ushqim kë, Kosova, Kosova, për Kosovë, jetë më dojnë me vane, për Kosovë. Rëfë të shtia të shvim pare të Kosovës. Lëvdi njët njët me të dëmja shari. Lëvdi! Kjo dit e 13 shkurtit 1999 këtu në rambujet e Francë. Kryeministri të Republikës është qëmë një zotë të ndërë në nëjë.